Ky shteg prej 2 kilometrash i pakalueshëm në dimër për shkak të baltës dhe i rrezikshëm në ver nga zvarranikët e shumt, është rruga e vetme që të dërgon në kështjellën e heroit ton kombëtar Skënderbeut. Po kaq e keqe është gjendja e 14 kilometrave rrugë që duhet të përshkosh për të mbërritur deri këtu. E pashtruar me mungesë të sinjalistikës rrugore dhe e ngushtë. Për të gjitha këto, ka një faturë. Kjo faturë i paguhet privatit në hyrje të kepit të Rodonit. Po, është pranë kishës. Kupta. Dhe më thonë pranë private e privatizume nga kisha. Kupta. Okay. E nga dhe më thonë e përfëtërinit. Këta e ka vendos privati i bje. Po. Por edhe pse paguajnë, qytetarët në këtë kohë të vitit nuk e vizitojnë dot kalan, sepse privati e ka kyçur. Kjo është një këmban alarmi për atë se çfarë ndodh sot në hapësirën prej 14 kilometrash katror, ku gjenden dy monumentet e kategorisë së parë, një këmban që shteti prej kohësh nuk e dëgjon, arsyen e shpjegon vetë Ministria e Kulturës. Është një pronë private dhe si e tillë duhet i përgjigjemi të drejtës private. Ekziston edhe prona private, si e tillë do respektohet. Brenda kësaj prone private ka një objekt pasëri kulturore, objekt fetar, interes publik, pa tjetër që është aksesueshme. Në kohën kur monumenti është i pa aksesueshëm prej mungesës e infrastrukturës, po parat ku shkojnë, këtë e shpjegon qartë juristi Rezart Kthupi. Shteti ka për detyrë ta garantoj, qoftë kundrejt pagesës, me kusht që pagesa, në këtë rast, në gjitha rastet e tjera kur flasim për momente shtetërore, duhet të shkojë për mirëmbajtjen e këtyre monumenteve. Por cilat janë këto mekanizma ligjor? Ligjërisht shteti ka drejtën të shpronësimit, do të thotë, mund të shpronësojë pronarin e trullit për pjesën e tokës që është e nevojshme për bërë aksesueshëm monumentin, ose në rastin tjetër mund të krijojë një servitut që është e drejta e përdorimit të trullit dikujt tjetër në favor të një interesi publik. Ligjërisht mekanizmat janë. Vullneti është pjesë që është jashtë ose në varësi të A e kanë entet shtetërore vullnetin? Ato janë objekte pasuri kombëtare të cilat janë të aksesueshme pa bilet. Për sa kohë Ministria e Kulturës nuk ka vendosur asnjë lloj tarife mbi hyrjen në këto pasuri. Këtu mbaron tagri i Ministrisë së Kulturës. Këtu ku mbaron tagri i ministrisë, fillon ai i privatit edhe pse bëhet fjalë për dy nga monumentet më të rëndësishme të historisë shqiptare. Derisa ministria ta gjejë një zgjidhje, kisha e Shenandout dhe kalaja e Skënderbeut mund të vizitohen sipas humorit të privatit, që e hap dhe mbyll derën kurdo vet, ndërsa prej vitesh vazhdoni pashqetësuar të vjel paratë e biletave.